kur një kameleon panter mashkull është I qetë, ai zakonisht është I gjelbërt, por kur I afrohet një mashkull tjetër, ai ndryshon ngjyrën në të verdhë dhe në të kuqe. Disa specie, siç është pantera, mund të ndrojnë ngjyrën për më pak se 2 minuta. Shumë arduca kanë disa shtresa të qelizave me pigmente të ndryshme, të cilat ja mundsojnë atyre të ndryshojnë ngjyrën. Tani është zbuluar se kameleonët nuk përdorin të njëjtin proces kur ata ndryshojnë ngjyrën, për shembull nga e gjelbra në të verdhën. Në vend të kësaj, kristalet e vogla të quajtur iridofore janë gjendur nën sipërfaqen e lëkurës së kameleonëve. Këto kristale janë qelësi I ndrimit të ngjyrës të kameleonët, ato mund të zgjerohen kur kameleoni është I emocionuar. Kulumtimi është publikuar në revistën Nature Communications.